Përshëndetje Liri, si që cekë edhe te, tashmë ka përfunduar konferenca për media që është tirur për filmin Piku i cili posunohet që të i cili posunohet që Shqipëria do më thënë të shkoj me të në Oscar. Ajo se shfaru tha këtu do më thënë në konferenc ishte producenti i filmit Luan Kryeziu dhe drejtoresha e qendrës kinematografike të Kosovës Blerta Zeqiri, e cila bëri të ditur që do më thënë kë film është një koproduksion ku në të janë përfshirë disa produksione, përfshirë këtu produksion nga Shqipëria pra në bashkëfinancim pra nga Kosova, Shqipëria, Maqedonia e Veriut dhe Italia. Ajo se shfaru bo publike këtu është që filmi është imitrazhi të gjatë dhe është zgjiruar në Pogradec dhe tematika e filmit është korrupsioni në Shqipëri. Në rolet kryesore të këtij filmi, pra në rolin kryesor është aktoreja kosovare Gresa Pallaska, mirë po ashtu edhe në rolet dytësore të filmit do të ketë aktor kosovar, përfshi këtu Arben Bajraktaraj dhe Asret Kabashin. Realisht ajo se çfarë mund të themi për filmin është fakti që tashmë premiera e filmit është bërë në Shqipëri, pra Shqipëria ka pasur mundësi që ta shohë filmin për faktin që në javën e kaluar është bërë premiera filmit, mirë po në Kosovë pritet që më thënë filmi të paraqitet, premiera e parë e filmit në Kosovë të jetë në nëntor të këtij vite. Realisht këtu janë informacionet të cilat u bën publike rreth filmit dhe ne do t'i paraqesim në një kronikë më të zgjeruar. Faleminderit shumë Gremisa për gjitha këto informacione që na solle.